Përshëndetje. Hello, hello. Bobby, can you say hello, hello? No, look there and say hello, hello. Babo. Mirëserdhët në një tjetër vlog. Dhe sot kemi Gingerbread House. Jemi mbledhur të tre, vjetë e bëra vetëm unë me Biancën. Marjen e kemi sot me qeleshe në kokë. Edhe do bëjmë sot Gingerbread House. Jemi shumë të lumtur, kushdo që pyet, neve gingerbreadin e blem. Për çik ti kaloj këmbët kështu që të më shohin edhe pupat. Do të më shohë edhe pupat e mia. Hajde me mamin këtu të... Hajde mama. No. Bianca, get up. Babi, merë krahin. Hajde. Këtu. Ullu. Next to mommy, okay? Bravo, hajde. Vera. It's inside the box. Yes, mommy is inside the box. Shu, Can you open it, Mommy? Yes, daddy is opening. This Vera, Mario na ran tapet Vera. Mirë tani Vera. 1, 2, 3 që daddy. The chocolate, Mommy. Yes, shikoni tash sa pjesë kemi. Kemi këto ngjitset. Këto Mario më duket se jo që kanë të buta këto. Vjetë disa forta që ishin. Po atë kemi instruction, eh? Po ç'e instruction ma? Ç'e instructioni të duhet ja ku ke foton. Kemi dhe pemë. Kemi dhe nga këto zbukurimet. I gjithë ky yes, mami. I gjithë ky box kit, mund ta themi se mund ta si e kanë Po këto. gjithë kjo kuti pra. Me gjithë gjërat që na duhen, na shkon diku te 12 pound. 12 nga Costco, gjitha dini. Oh, mami, we Jo, cannot open babi, it the you candies, cannot mommy. eat it, babi. We cannot eat it now. Okay? Yeah. Babi, we have to build the house. Okay, zemra ime, do ta marrësh ato ta vësh këtu që ta shohim? Më pëlqeu ajo do të vesh këtu. Oh, Vera. Ha. It doesn't work. Jo, po kjo jona vjen me këtë, kanë instruksionet e asaj të vjetshme më duket. Po ja, ka dhe këtu më zëmë. Aha! I have an idea! Ej, Yeah. merri ndonjë çokoladë dhe ndonjë Haribo të kësaj. Give it to mommy. Thank you, busi mami. So cheap. Yes. Po zemra, unë mendoj që në shtëpia vihet këtu, edhe ta mbajmë këtu pastaj si ekspozitor. Edhe Bianca të rish kafshoj ditë për ditë nga i qik. Atë jepja Biancës. Come on, mommy, daddy is coming. There's Mama. Aha. This is scissors. Babi, here you Here's Haribo. mommy. Here is your Haribo. I like Haribo. Ha, testim babi se mos janë helmume. Fantastike. Hajde, bebi, hape këtë. Is it nami, mami? You did it. Babi, it's a house, Babi, don't break it. We cannot eat it now. It's a Christmas. Yes, we're gonna do the house with bricks. You see? It's a wonder. O Bianca, eat my Haribot. My Haribot, my... Oi, Leo! O Vera. Ha? So Pse sa chill. më shumë ti? About Tash. Po pse se dhe me këtë ti? chill. Ajo është për zbukurime, Mario. Jo të ta... Ua, po kush goda ime? It doesn't work. Doesn't work, Mommy. It's not working, ma mos e qova ndej më kurike. Kush goda, za mo nuk e di nga ish goda. Mos e qova ndej më gotën kurike. No, Vera, kush goda, za mo? Për zotin s'ta kam marrun. Zot. Vera, kush goda, za mo? O zemra, s'ta kam marrun. Ku e kemi lënë? Pa ty më e le. Për zotin s'ta kam marrun. Mami, you brought the glass here? It's a glass. It is a glass. Kjo ba? No, ha, unë s'jam quar fare.
Hapim video në shojim. Oh, Më shkatrojnë fix. Cili Billy Daddy. Vera, kjo tash ka muskule zemër. Ka qurrel se... Ua. Më mirë, më qalli ke. Na, ha. Futi që gojnë e gos. O mace. Hajde zemra. Qa do t'i mu? Ngulja mo. Qa? Ato të dyja mo. Oh, you Haribo, mommy. Një, shprit. Se doj që ta ngjisim kështu një qik me këtë. Haribo. It's not a fish cream. Na babi hirjo. That's the fun of making gingerbread house. Mund të hash suvatopit. Sa është kjo mo suvatopis? Suva, se ta suvatopit. O Vera, Ha. ke punu në një ndërtim, që janë të? O Bianca, që po bënë mami? Babi, you cannot eat the plaster. Ha. Na, Mario. O Vera, ku që që kodën? Për atë zotë gocë, veja e shojnë pastaj që të themën ty. So yummy. Bos ngeli mendja të me budalli. I want some more. Do ta bësh ti këtë të bëj unë atë. Më ngule atje, ule poshtë, ule poshtë. I want some more. Njesh, mama. Ku ngule, mëj, ku ngule? So sweet. Mele mua? Ha? E ti vërtet mendoj që po rria jo? Se s'parri? Por është qetë njëri. Ti navë. Qa po bënë mama? Qa po bën mama? Ti më të pysi Bianca ty qa po bën? Po e lëpin gisht atje ma. O Mario, përse më shanti mua? Po Vera e kupton se i ve. Shumë. Po shumë ha. Gingerbread house. I duar t'i kemi t'lara, se mos në në një. O zonë, shë qatë vetëm mendje. Do të dishti se qa. Really? Really? Sili Bianca. Stop it! Shtërngoj fort. Kam sa vite zëmë. Na, shpite po t'ju merë me pemët. Shiko. Hajde kështu me pili. O Marë, bolle pive gishta. I want some more. Stop. Oh man, Daddy. Në fakt i mbarova të dyja pemë. Rri Marja, fole për telefon Marja. Ua, Vera. Qa po bëne mami? Ka shumë nga bëllë vend të zëma. Po prandaj po ta lyej këtë këtu. Veri shumë e kupton, mbushe atë mos. Me aspektin që tjetë. Ama që kështu dhe s'ka vende. Wow. Goja lëng Biancës. Here. Në qikje. Hajde qikjel. Yum. Leng Bianca babi, leng. Ej, mendo këto të mbaj dhe gjakun kjo lartë. Shiko? Put your scissors there, babi. Leave scissors here. E ka fiku fiksimi me lut me flokë. Mama. Se shë gjaku ma? Qa ishë? Është dera. Wow. Qa bëna mi? Lëre të ngjitet, shiko, kjo që unë ngjit, shikoje. Someone else. You got someone else? Floku, mashkulli, flokun për atë zot mashkulli. Someone else here. Ikon me lanë vetëm. Erla. Shiko, a ishe? Babi. Hadi babi. Look what I found. I found something. Tash edhe o gjaku ngeli për të vënë Mario. You have sugar, moj. Ke sheqer moj! Ua, ka le mendu me. Mario, zemra. Look at your face. Më bëj bjesë. O zemra,
Që si e bërë? Luan. O Vera, kupton që hapësirë ka atë? Ose s'lajtë me qikë të gamu. Can you fix it, Mommy? I'll try, mami. What to fix it up? Ti henget gjitha të suvan. Po mirë. Më bie, Mario. Nuk më rri. O Vera. Ti ham tani këto? No. Tani honestly, tani që të bësh me këta? Po nuk e, pse dështim, vjetë e bërë. I ka mu silikon no nails. A do babi itit, hec. Ja, u knajnë koca. Kjo ishte pra miq, kështu mund të beni dhe ju Gingerbreadin house-in tuaj. Edhe si do thoshte dhe Franz Kafka, rëndësi nuk ka ndërtimi. Rëndësi ka koha që kalon kur bën ndërtimi. E zëma? Bebe. Shpinë. Po vërtet tash jo, nuk blej më të Costco. Fix it, Mama. I'm trying, mommy, to fix it. So, finishi është që ne nuk e përfunduam dot. Finishi është Që me Mario nuk ndërtohet gjë, se Mario nuk ka durim t'i bëj gjërat. Vera me këtë që do të thoj, është që me Mari nuk bëhet do të asgjë se ha gjithë atëja Do janë gribjanë. Cimentën. Dakor? Po kulmi i shtëpia u bë, po kulmi i shtëpisë ishte kur Bianca futi gishtin me ditë çatis, edhe mori suvan më serioz që mund mbante shtëpinë. Kështu që kaq ishte, nuk kemi çfarë të bëjmë më, sepse kjo tani është forcuar edhe nuk ngjitet më. Kështu që Gingerbread House për 2023 ishte një zhgënjim total. Po është goxha e shishme, kështu që ata që nuk kanë nerva ta bëjnë mund ta hanë. O Xhako është fantastik. Ja vjen Kjo është shumë e rëndë, Mario. Kjo çatia, kjo nuk mund të vjetë gjithë kjo pesha. Më shiko sa e lehtë është kjo me këtë. Çfarë do tani? Peshoj në dorë. Tani Fantastik. kjo e bockla nuk mund ta mbaj këtë të madhen. It's not, e kanë bërë gabim ata që e kanë bërë. That's it. Costco? Bad review Costco. Ta dish Costco, my man. My man. Ani po e vëm këtu se do ham çik, pastaj më të madhen ta hedhim normal. Hajde Biancës ti harrova. Kështu që me këtë dështimin ton, po e mbyllim këtë video. Na tregoni dhe ju dështimet tuaja. Ata më duken bërë tamam. Jo, ne nuk duam tamam, ne duam dështime. Vjet ishte sukses, edhe unë do ju lë një foto se si e ndërtova Gingerbreadin bashkë me Biancën. Si vjet Gingerbread House was a completely disaster. Edhe vitin tjetër la bëj vetëm tek pull, pa Marion, pa Biancën që më ha sheqerin. Kështu që yes, that's it. Dhe tani dua t'ju falenderoj shumë që e pat të video, mos harroni të bëni një subscribe. Bëni subscribe. Like, share, dajni këtë me miqtë tuaj që duan çik gajasën me budalliqet tona. Kështu që ju puthim fort edhe bashkë shihemi sërish në ditën e nesërme. Ju puth fort. Mua. Da, son shumë, po pris, son do flasë unë. Aha, fol. Ju falenderojmë që na... Po fol tamam. Ju falenderojmë na. Fol tamam. Tani, për punën e subscribe-it. Qa ju kushtonë për të shtypeni atje 2-3 herë? Në fakt nuk ju kushton fare, jo që ju kushton. Nuk ju kushton asgjë fare. Shtyp subscribe, shtyp like, shtyp edhe ataja. Ata jingle bells në kja është krishlinje tani. Dhe kaq. Lacit kur thotë Vera. Lacit. Kështu që bashkë shihemi nesër. Tani do... You both!